Përsa i përket, do më thonë ushqimit të drejt, kemi një dietë të shëndetshme. Po. Dieta e shëndetshme nuk është, do më thonë fjala dietë, nuk nënkupton patjetër rënjen në peshë, por nënkupton një stil të jetesës apo një lifestyle të ekuilibruar bashkë me një aktivitet fizik edhe një ushqim të shëndetshëm. Pra është një program ushqimor i cili është mund vet me qenë 24 orë, një javë apo edhe një muaj. Dhe kështu të kemi pra një balans dhe një ekuilibër të ushqimit të shëndetshëm dhe roli i saj në organizmin tonë. Mm-hmm. Për sa i përket tek fëmijët, mm-hmm. i shkon mirë që të nënat, sidomos ato që ushqejnë fëmijët e tyre me gji, duhet të më pas kujdes tek ushqimi i tyre, për arsye se çdo vlerë nutritive e kalojnë edhe tek fëmija i tyre. Ekskluzivisht duhet 6 muaj të ushqehet fëmija me gji, më pas të vazhdohet rreth nëse është mundur deri në 2 vite apo më tepër, dhe të kemi një balancë më pas të vazhdojmë me plotësimin e ushqimit të shëndetshëm, të cilit duhet është të mirë që të përgatitet nëse është më e mira të përgatitet në shtëpi. Sa më shumë fruta perime dhe me vlera të makro dhe mikronutrientet, të cilat janë karbohidratet, lipidet dhe proteinat, po ashtu të dhe mikronutrientet, vitamina dhe mineralet që janë shumë të rëndësishme për funksionimin e organizmit tonë.